Что где? Mirë se u gjej. Zonja dhe zotëri, vlezë dhe motra, rrethana dhe cilat mblidhemi, sigurisht nuk janë ato që kishim planifikuar në cilat do të mblidheshim së bashku. Por kjo, prap se prap, nuk na ka penguar të jemi bashk. Të jemi bashk dhe të jemi me kokën lartë. Dhe kjo vlen radhë parë për ju, drejtuesit e betejës në qarkun e Lezhës, dhe vlen për gjithë demokratët dhe demokratët shqiptarë dhe qindra e mira simpatizantë mbështetës të cilët udhëhoqën dallgën për ndryshim me 25 prill. Është faljush dhe sakrificës tuaj, personale, familjare, sakrificë 8 vjeçare, që kjo dallgë shpresë dhe besimi tek ndryshimi u ngrit dhe pushtoi Lezhën e mbar Shqipërinë. Është faljush dhe sakrificës tuaj personale që beteja më e pabarabart prap se prap nuk ja doli ta ndalte vullnetin e mbi 680.000 votuesve, duke llogarit edhe ata votat cilve u pavlefcu nga marifeti Edi Ramës të koalicionit ton, të cilët sfiduan frikën, shantazhin, shitblerjen e votës, kërcënimet me largimet nga puna, joshjen, bandat kriminale dhe votuan për ndryshimin. Asgjë nuk ndodhi rastësisht. Ne e dim fare mirë si e nisëm këtë betejë. Sikundër e dinim pre momentit parë se kë kishim përballë. Shumë kush vuri bast se shpresa kishte vdekur, se njerëzit nuk do të shoheshin. E kundërta ndodhi. Tek po vija këtu i thash Markut një të vërtetë që e di të gjithë. Ishte marifeti i ndryshimeve antikushtetuese të 5 tetorit dhe ndryshimi një anshëm i kushtetutës me 30 korrik. Ai që edhe matematikisht i hoqi mandatin e 5 koalicionit ton në Lezhë. 5-2 ja bën lezhjanët, mirditorët dhe kurbinasit. Një regjimi që nuk la gjë pa përdorur kundër tyre. Nga blerja masive e votave me bandat kriminale, tek shkelja e ditë përditshme e kodit zgjedhor me punësimet paligjshme, tek shkëmbimi i votës për legalizime, tek vjedhja dhe përdorimi të dhënave personale, tek shantazhet e drejtë për drejta për largimin nga puna, dhe natyrisht tek përdorimi kontingentit kriminal. Por ju e vazhduat këtë betejë çdo ditë e më të fuqishëm, çdo ditë më të vendosur. Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit na ndoqën. Sepse ata e kuptuan se kjo betejë nuk bëhej për karriket tona. Dhe kam thënë në emrin tuaj dhe në emrin tim që në fillim të fushatës, kjo betejë nuk bëhej për Partinë Demokratike. Kjo betejë bëhej për shqiptarët, bëhej për Shqipërinë, bëhej për lezhianët, për mirditorët, për kurbinasit, për gjithë shqiptarët. Dhe këtë betejë ne dolëm ballhapur para tyre. Pas një pushtet me bashkinë e vjedhur nga procesi kriminal i 30 qershorit, me drejtësi në gjunjë që i lëpijet Arben Dokës, që jo më kot e lëshuan një javë para zgjedhjeve, njësoj si Altin Hajrit, ja hoqi sekuestron, OFL-ja, që në fakt është operacion kriminal negocimi Edi Ramës me krimin. Jo, as pak, për kundërsi. Ne u futëm në këtë betejë sepse ne e dinim që shqiptarët donin dhe duan ndryshimin. Që shqiptarët donin dhe duan një të ardhme më të mirë për veten e tyre, për familjet e tyre. Ndaj përball çdo familje, përball çdo fermeri, çdo supermarket të vogël apo të madh, çdo punonjësi në sektorin privat apo publik, përball mjekëve dhe infermierëve, pacientëve dhe familjeve të tyre, arsimtarëve dhe edukatorëve, përballë gjithë operatorëve të ekonomisë shqiptare, studentëve dhe pedagogëve, intelektualëve dhe arsimtarëve, ne dolëm me një program europian me zgjidhje të realizueshme për ta nxjerr vendin nga 8 vite krizë. Përballë patëm një kundërshtar i cili njësoj si në zgjedhjet e kaluara nuk belbzoi dot një
fjali të vetme për krizën që ka shkaktuar. Asnjë zgjidhje, asnjë ndjesë. Për javë tëra, drejtuesit politik dhe kandidatët e Partisë Demokratike më kanë raportuar që Partia Socialiste u zhduk nga fusha. S'kishin më fushat. Dhe ne dim fare mirë sepse. Sepse në përballjen e vërtet politike që meriton një vend normal, një shoqëri normale, që e meritojnë dhe do ta kenë dhe shqiptarët, ata nuk mund vinin me asgjë tjetër përveç se një bilanc i zero, negativ, të shpunësimit, të emigracionit, të varfrimit, të rritjes kostos jetës, të premtimeve të pambajtura. Por përdoren çdo dredhi, çdo marifet, çdo grup kriminal, ja pra te kishin përballë, ne, njësoj si 91-shin, pas një pushtet, të bërë njësh me qytetarët dhe me interesat e tyre, dhe përballë kundështari po kështu njësoj si 91-shin me gjitha pushtetet, madje duke rikthyer në jetë sigurimin famkeq të shtetit, me sistemin e patronazhistëve dhe me krimin krah. Dhe prap se prap, me gjitha mashtrimet, me gjitha deformimet, me vjedhjen e votës, me milionat e paguara për të blerë varfrinë e shqiptarve, me kërcënimet dhe shantazhet për largim nga puna të administratës publike, me të gjitha truket dhe pisleqet, prap se prap, diferenca midis nesh është një grusht votash që mblodhi një familje vetë me kriminale. Djali dhe dhëndria qifra kipit. Po pse, këta do të ndalin Shqiprin të ndryshoj? Këta do t'i lëmë në? Nga blokojnë rrugën e ndryshimit që kemi nisur bashkë me Shqiptarët? Këta do t'ja thynë kokën Shqiptarve? Ti marrin nderin, të ardhmen, fëmijëve tan, prindërve tan, e tyreja Shqipëria? I kam bërë llogarit gabim. Edhe Pierin Ndreu, edhe Ndrec Deda, edhe Arben Doka, edhe Ardian Nikulaj, edhe ushtarët e tyre. Regjimi Rama Doshi nuk do të ketë paqe asnjë çast derisa vala e ndryshimit që kemi ngritur së bashku ta përmbys. Me të vërtet, ndeshja ndalon kur bëhet një faull. Me që i pëlqen shumë futbolli Hajdutit të zgjedhjeve të 25 prillit, siç e dinë gjithë tifozët e sportit këtu, kur bëhet një faull, nuk mbaron ndeshja. Jepet kartoni kuq, dhe gjuhet faulli apo penaltia. Me 25 prill nuk kanë mbaruar ndeshja. Shqiptarët po i ngrenë dhe do t'i ngrenë kartonat e kuq. Detyra jonë nuk kanë mbaruar. Vala e shpresës për ndryshim që kemi ngritur nuk mund dhe nuk do të bjerë. As Edi Rama, as Tom Doshi, as Qifra Kipi, dhe as bandat e Durrësit, e të Shijakut, e të Krujës, e të Fushkrujës, e të Kurbinit, e të Lezhës, e të Shkodrës, as kush tjetër nuk mund ta marrë peng këtë vend. Ne treguam se pasi pushtet të bërë njësh me qytetarët, mund ta ngrinim valën e ndryshimit. Ata po bëjnë çdo përpjekje, na ulin kokën, na dëshpërojnë, na përçajnë, po bëjnë gjithçka të çorodisin opinionin publik për ta shitur vjedhjen më të madhe të zgjedhjeve në histori, si një fitore të tyre dhe si një humbje të Partisë Demokratike dhe të opozitës. Jo, 25 prilli është një humbje për Shqipërinë dhe Shqiptarët, një humbje e përkohshme, e shansit për ndryshim, por çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, deri në rrëzimin e këtij regjimi, betejë do të vazhdojë. Sepse nëse ka diçka tjetër që historia na tregon, përveç paraleleve të 91-shit apo 2001-shit, është një, që demokratët nuk dorëzohen kur. Kur, si që treguat ju, demokratët e qarkut Lezhës. Dhe e dyta, se në orët më të vështira të vendit, shqiptarët nuk kanë asnjë vend tjetër ku të vendosin kokën e tyre përveç në supin e demokratëve. Nuk kanë asnjë forcë tjetër ku të mbështeten përveç te Partia Demokratike. Ndaj sot është dyfish detyrimi ynë. Që valën e shpresës dhe të besimit për ndryshim që bashkë e ngritëm, ta vazhdojmë, ta bëjmë më të fortë, ta bëjmë më të vendosur. Shtëpi më shtëpi, fshat më fshat, lagje më lagje, qytet më qytet, nga jugun veri. Dhe ta themi fare hapur. Familjet tona, prindrit tanë,
kur kemi qenë fëmi, ne që vetë jemi sot prinder, kemi ushqyer një tjetër model, dhe ushqyer një tjetër model, modelin e ndeshmërisë, të dinjitetit, të vlerave. A është mëkat ky? A është dobësi kjo? Përpiqen të na bëjnë të besojmë se dobësia jonë është që nuk bëm dhe ne aleancë me bandat. Në fakt, kjo është forca jonë. Kjo është vlera jonë. Dhe ky është qelësi i betejës që do të vazhdojmë deri në fitore. Për një arsye fare thjesht. Se sa do t'i rreshtojmë emrat nga i pari tek i fundit, ata mbeten një grusht njerëzish që përfaqësojnë llumin e shoqërisë. Dhe ne gjithë bashkë, bashkë me mijëra socialistë që njësoj si ne, prisnin që 25 prilli të ishte një ditë ndryshimi, nuk mund t'i lëmë një grusht kriminelësh të na ndalin rrugën që kemi nisur bashkë. Natyrisht, miqtë e mi, Partia Demokratike ka qenë dhe është një shtëpi e madhe, ku gjithkush ka dhe do të ketë kontributet e veta, sakrificën, lirinë e vetë për shprehjen e mendimit, ka të mirat, gabimet dhe të këqijat e veta, dhe këtu fus këdo, duke filluar nga vetja ime. Por, në shtëpinë tonë të madhe, nuk ka të tepërt. Ndaj, le t'i dëgjojmë, dhe t'i mirë presim të gjithë kritikat konstruktive, idet dhe konceptet, teksa bëmi gati që mbi 680.000 shqiptarë që na besuan në valën tonë të ndryshimit, t'i udhëtim në vazhdimin e kësaj beteje deri në fund. Ju e keni patur dhe shumë shpejt do ta keni përsëri të drejtën për të zgjedhur përfaqësuesit dhe drejtuesit tuaj me votë. Por tani e gjithë vëmendja jonë duhet të jetë tek mobilizimi i çdo energjie të demokratëve, të mbështetësve tanë, të atyre që na besuan pavarësisht nëse janë apo jo votues tanë, për t'ja bërë qartë regjimit Ramadoshi, se për ne ditët e tyre janë të numëruara. Ne nuk do të lëmë asnjë mjet pa përdorur, asnjë formë, asnjë mënyrë, asnjë hapësirë pa çliruar energjinë e jashtëzakonshme dhe dëshirën e njerëzve për ndryshim. Kush është i lodhur nga kjo betejë ka hequr dorë nga Shqipëria. Ka hequr dorë nga demokracia. Është kthyer vetvetiu në një skllav të Edi Ramës, të Tom Doshit, të Arben Dokës me shok. Kush është lodhur nga kjo betejë është dorëzuar dhe pranon që fatin e familjes vet, fatin e fëmijëve vet, t'ia dorëzoj atyre të cilët në familjen tonë nuk do t'i qasnim kurrë. Përfundimi kësaj beteje është i pashmangshëm, është fundi i regjimit Ramadoshi, është fitoria e Shqipërisë. Këtë betejë ne e nisëm për Shqipërinë dhe shqiptarët, nuk e nisëm për veten tonë. Të betejën e nisëm për lezhianët, mirëditorët dhe kurbinasit, nuk e nisëm për karriket tona. Këtë betejë ne do ta përfundojmë për lezhianët, për kurbinasit, për mirëditorët, për shqiptarët me fitoren e Shqipërisë. Nda ju bëj thirrje që si që mi mbledhu sot bashkë këtu me kapitenët kryesor të betejës në qarkun e Lezhës, i ka dhe një mësim shembullor regjimit, me rezultatin e marrë për kundër të gjithë shantazheve kriminale, milionave që derdhen, dhe vënjes në funksion të fushatës tyre të shtetit, njësoj si në kohën e partisë shtet, ajo forcë që keni demonstruar, është pjesë e pandashme e shpirtit tuaj, atë si ua merë do të askush përveç Zotit. Ndaj, le të vazhdojmë, bashkë me bashkë luftëtarët tanë, me një ekip të jashtëzakonshëm njerëzish,
shpeshheri pa dukshëm në sytë e kamerave. Një ekip të jashtë zakonshëm, kurajosh, zemrash, shpirtrash, sakrificash, me cilët zbashku zhvilluat këtë betej dhe arritët të mposhtin frikën dhe të bashkonit qytetarët e Lezhës, Mirditës dhe Kurbinit, dhe le të bëhemi gati që njeriut që ndërtoi skemën kriminale dhe orkestroi masakrën elektorale 25 prillit dhe aleatëve të tij kriminal, ti tregojmë vendin një orë e më parë. Zoti ju rujt, e ju bekoft ju e familjet tuaja. Zoti e bekoft Shqipërinë.